Kush nder, curri me fener, ditë e madhe, ditë e zotit, ditë e hone, dita surprizave, e honja e surprizave, trongi ose kastaveci me ferra, vetëm 50 cent ose 50 cent, ose 50 rapit Zvicrës. Kastavecës o Mamushës, o Krushës, o Rimos, o Kujtimës, o Halitës, firma Apetit. 50 cent kila e kastavecit. Sot keni ofertë për ditën e hone. Ditë e hone, ditë e zotit, po ditë e bereqetit. Vetëm 50 cent kastaveci metra gjatësi. Ecën përpara, në përllëqen e para. Sallata, mallata me këmbët e gjata. Është e bukur si Elvan e gjata. Sallatat janë të rrafshitet një gjatë pej ose rrafshish. Djali po pak i bajtën, o afër pesë, o pak fshatar, nuk është bash i pesë. Kungulli, kungulli po, po kush e qit pitën? Që fra? Vetëm për 2 euro, 2 euro copa kungulli. Patëllxhana, vetëm për 1 euro. Sallkymës patëllxhanës, spec, djath, çaj, tronguj për mëngjes. Qepa 59 cent, thesin te Zeli Komerc. Lakna. Lakna 25 cent pa mish. Nektarina, vetëm për 99 cent. Nektarina pa lesh. Shkojmë me prerjen e bostonit. Sot kena me prerë bostonin për ditën e hone. Dita hone, ditë e zotit, po ditë e bereqetit. Maje kom, maje kom. Inshallah gjithë më të Yes, please. Jo. Qërë ka bastoni, qërë. Ma një bastoni ja gruja. Bostonës, currës, gërbeshës, o papaganos, o jaranos. Ma mirë gruja se boston. Ha? Gruja? Gruja do në majtë, do në punë. Gruja ka investime. Do një me me servizin grujes. Do s'po ka një fort e majtë i gru sot. Do në kerr gruja, do në banes, do në kesh. Ecin përpara, në prodhoshme. Do më thonë, bostoni jo 99 cent, kastaveci edhe 50 cent, qepa 59 cent, kungulli, kungulli po, po pitën kush e po, vetëm për 2 euro. Edhe spanaki është 1 euro, lakna 25 cent, kepa 59 cent. Për ditën e hone, ditën e bereqetit. Qys, I love you, diaspora. Do më thonë, aksioni bum bum, tërmet 7 ball të curri, ku tjetër po tjetër, me këmish, me hoke hoke, po me hoke të mëdhaja. Qys, I love you Prishtina, I love you Kosova, I love you diaspora, curri me zemër. Sot punoni se kini hongër baklava të spishe, sheqerin kulëm. Qys, I love you diaspora, qys.